Latin Fest, apo Festa e Balonave, ka qenë ky një tjetër aktivitet që Bashkia e Qytetit Vlorës ka organizuar në kuadër të sezonit turistik. Njëri si kjo për qytetin e Vlorës, pasi zhvillohet për herë të parë, Latin Fest është zhvilluar në breg të detit, ndërkohë që ka bërë bashkë shumë qytetarë. Festa e Balonave ka nisur me një kërcim latin të grupit Zumba Latin Bonita, që ka startuar në skenën e ngritur në breg det për gjatë lungomares, për të ofruar këto pamje tek të gjithë qytetarët. Për kreun e bashkisë Drita Leli, Latin Fest është një tjetër aktivitet për sezonin, një sezon që në Vlorë premton shumë e ku turistët duhet të vinë për të shijuar gjithçka që Vlora ofron këtë vit. Vendin ku shqiptarët duhet të vinë, ku turistët duhet patjetër të qëndrojnë për të shijuar bukuritë e këtij qyteti të magjishëm. Faleminderit gjithë, muzika vazhdon, ha? Dhe që sa aktiviteti është duke ju afruar momentit magjik, atëre ftoj në radhë parë një grup të vogël fëmijësh, to që janë këtu në rreshtin e parë, dhe sigurisht të gjithë ju që të merrni nga një balon në dorë për t'i thënë të gjithë atyre që duan të vinë në Vlorë këtë vit, mirë se të vini. Vlora është vendi që ju mirëpret të gjithëve. Sezon turistik të mbarë, sukses e bizneseve, familjeve vlonjate, të gjitha tyre që do të punojnë në këtë sezon turistik aq të rëndësishëm. Afrohuni të gjithë ka balona për gjithë. Më pas kreu i bashkisë së bashku me fëmijët, por dhe qytetarë të tjerë, kanë lëshuar në qiell balonat, të cilat kanë zbukuruar qiellin mbi lungomare, duke përmbushur dhe simbolikën e plotë të Latin Fest. Aktivitetet kushtuar sezonit turistik kanë startuar prej fillimit të muajit maj, duke i paraprish çeljes së sezonit, ndërkohë që do të vijojnë përgjatë gjithë verës, duke u përqendruar në të gjithë qytetin.